kemi kaluar në një plan B të masave për sa I përket kufizimit për hapjes, sigurisht vaksinimi do të vijojë të jetë fjala kyçe dhe përpjekjet nuk do të ndalen, por nga ana tjetër, edhe të gjitha masat në raport me paraqitjen e kartës vaksinimit për sa I përket administratës publike dhe gjithashtu edhe punojnësve që shërbejnë në supermarketa apo qendra tregtare dhe janë më në kontakt me të tjerët, mbetet esencial, duke filluar nga data 4 janar, do të duhet pra që në këto ambiente të paraqiten me kartën e vaksinimit apo me testin që garanton që ai që futet në administrat, apo në zyrat ku ofrohet shërbime ndaj qytetarëve, apo në shërbimet supermarket, qendra tregtare, të ketë pra dy elementët. Kartën e vaksinimit, kartën e shërimit, sepse dhe ajo është një tjetër element që jemi duke përfshirë në sistemin tonë, dhe sigurisht edhe testin. Ajo çfarë po bëhet dhe çfarë ndodh sot në botë, është që po shoqërohen madje. Edhe vaksinimi me testim. Sigurisht që ne jemi shumë të kujdesshëm për çdo vendim që kemi marrë dhe jemi bazuar në çdo hap të vendimeve tona në rekomandimet e komitetit të ekspertëve, në rekomandimet e komitetit të vaksinimit dhe të gjitha këto vendime janë të bazuara në rekomandimet e ekspertëve tanë, që për të thënë vërtetën kanë treguar konsekutivitet në marrën e vendimeve dhe jemi në kushtet kur kemi jo vetëm planet të mirë organizuara, por futemi në çdo moment të epidemis apo pandemis COVID-19 me plane të mirë strukturuara. Ndaj, momenti që jemi është plani B, duke qënë se kemi intensifikuar përpjekjet për vaksinimin, kemi përfshirë në vaksinime doza treta të gjithë qytetarët plus 18 vjeç, dhe mos mendoni që jemi të fundit në këtë drejtim, pra në fillimin e dozave treta, sepse vende si madje edhe Anglia kanë përfshirë në dozën e tretë tashmë vetëm qytetarët plus 40 me rezervim pranë mjekut familjes.